Gjatë muajit prill dhe maj ndalohet plotësisht gjueti e peshkimit në liçenin e Shkodrës për shkak të riprodhimit të peshkut. Arjan Çenari, menaxher i organizatës së menaxhimit të peshkimit, thotë se në bashkëpunim me institucionet e tjera është përcaktuar një plan veprimi ku parashikon ushtrimin e kontrolleve të vazhdueshme për të ndaluar çdo rast të gjuetis gjatë kësaj periudhe. Në prill dhe maj janë dy muaj që peshku në liçenin e Shkodrës kanë shumimin e tij. Edhe këtë vit urdhë ministrit ka përcaktuar qartë strukturat që janë në për zbatimin e urdhit të tij. Pra janë organizata menaxhimit të peshkimit, është inspektori i peshkimit i zonës bashkëpunëruese, është policia kufitare, është policia rendit, është policia bashkiake. Është organizata menaxhimit të peshkimit, policia kufitare dhe inspektori i peshkimit i zonës bashkëpunëruese kanë përpiluar një plan bashkëveprimit, të cilin po e zbatojmë në dinamikën e përditshme të punës. Në këto dy muaj, gjuetia e peshkut për specet e krapit është në lume rreptësisht. Pra nuk lejohet asë një lloj gjuetie, transportimit, mbajtja në bord e specës të familjes krapit. Çenari bën të ditur se OMP është i vetmi institucion që ka tagrin ligjor për menaxhimin e peshkimit në liçenin e Shkodrës. Organizata e menaxhimit të peshkimit ka tagrin që menaxhon peshkimin në zonën bashkëmenaxhuese të liçenit të Shkodrës dhe lumit Buna. Në korrekt vitin 2016, me një vendim qeverie, siç e parashikon edhe ligji numër 64 i datës 31/5/2019, që zonat bashkëmenaxhuese përcaktohen me vendim qeverie. Dhe në korrekt të 2016-s, zona bashkëmenaxhuese liçeni i Shkodrës u shpall me vendim qeverie. Me datën 8 gusht të vitit 2016, organizata menaxhimit peshkimit, siç e parashikon edhe ligji, lidhi kontratën me Ministrin për menaxhimin e resurseve peshkore të liçenit Shkodrës. Dhe me datën 6/2/2016 u miratua dhe plani bashkëmenaxhimit, pra u miratua në detaje puna, si ose si ta themi më mirë, u shtruan shinat e një pune të mirë fillt në liçenin e Shkodrës për një menaxhim sa më suksesshëm. Deri në hapjen e sezonit të gjuetis për peshkatarët e ligjshëm, Çenari thotë se kontrollet dhe monitorimet do të jenë të vazhdueshme.